Mirë se vini në kanalin e YouTube-it Bleta TV. Tradhtia në përgjithësi hyn te gjërat që një vajzë ose një grua e ka shumë të vështirë për t'i falur. Nga ana tjetër, ka nga ato zonja që jo vetëm e kanë ditur se bashkëshorti i ka tradhtuar dhe shpesh e kanë kapur mat, por këto histori të jetës kanë vendosur t'i shkruajnë në libër. Ky është rasti i çiftit Kadare, ku bashkëshortja e tij Helena ka shkruar për disa të dashura që ka pasur i shoqi. Në disa raste, ajo e ka kapur mat Ismailin duke u puthur në ambientet e shtëpisë së saj, por ka pasur edhe raste të tjera që ajo thjesht e ka ditur dhe ka pranuar në heshtje tradhtinë e tij. Helena zbulon me detaje ish të dashurat e bashkëshortit, por shkruan paraqitjen e tyre, vendin ku punonin, por nuk i përmend emrat. Pas publikimit të librit, kohë e pamjaftueshme të Helena Kadare, gazetari Kastriot Myftaraj ka aluduar se Raimonda Bulku ka qenë njëra prej vajzave që ka pasur lidhje intime Ismail Kadare. Kjo deklarat e ka tronditur thellësisht aktoren, e cila u shpreh se ishte e pabesueshme ajo që ka dëgjuar. Raimonda tha, me familjen Kadare kam një miqësi prej 30 vitesh. Kemi pasur hyrje dalje familjare të ngushta dhe fëmijët tanë kanë lozur bashkë. Teksa përsërit disa herë këtë fjali, Raimonda duket se ende nuk e ka marrë vete nga lajmi që e ka shokuar. Por, ai që e ka përjetuar akoma më keq këtë deklarat, ka qenë bashkëshorti aktores, Fatos Pashko, i cili është njëri intelektual dhe shumë i matur. Raimonda tregon se pas këtij lajmi, ai ka qëndruar në shtëpi i heshtur dhe i menduar gjatë shumicës së kohës. Sigurisht, kjo situatë e rëndoi shumë. Unë u afrova dhe i thash: "Fatos, ti e di që këto që thuhen janë shpifje dhe unë nuk do ta lë me kaq, por do hap pa dinë gjykat ndaj gazetarit." Në atë moment, Fatosi t'u çel fytyra. E kishte pritur këtë dhe kishte dashur më shumë se sa unë këtë padi, shprehet aktoria Raimonda Bulku. Zgjodha padin penale, sepse ajo e parashikon dëmin që më është shkaktuar mua, jam e vrarë në shpirt. A nuk është kjo njësoj me plagosin e trupit? Për mua madje është më tepër kjo që më bëri Myftaraj. Morali dhe psikika janë primare për mua, nuk ka pasuri që ma letëson dëmin shpirtëror. Pas kësaj padie, ka ardhur edhe reagimi i Kastriot Myftaraj, i cili u shpreh se Raimonda duhet të padis Ismail Kadare dhe jo mua. Sipas tij, në gjithë këtë ngjarje, nuk është ai që duhet paditur, por Ismail Kadareja ose bashkëshortja e tij. Zonja Bulku, të padis autorin ose autoren e librit, ti çoj ata në gjykat që e kanë përgojuar dhe e kanë përfolur në ato dëshmi, dhe jo mua. Unë jam thjesht një gazetar. Faleminderit që na ndoqët. Bëjni subscribe kanalit Bleta TV dhe më pas klikoni në ikonën e zilës që të mos humbisni asnjë postim të ri. Nëse kjo video ju ka pëlqyer, ndajeni atë me miqtë tuaj.